Në ditën kur Greqia ka regjistruar numrin më të lartë të infektimeve ditore prej fillimit të pandemisë, 9284 raste të reja, gati gjysma e tyre vetëm në Athinë, por dhe 66 viktima dhe 629 intubuar, ministri i shëndetësisë ka njoftuar masa të reja që do të hyjnë në fuqi prej datës 3 deri në 16 janar, me mundësi zgjerimi nëse do të jetë e nevojshme. Anaforikos me të diaskedas... Sa i përket dëfrimit dhe restoranteve, do të ketë një orar të funksionimi deri në orën 12 mbrëmjes dhe paralelisht nuk do të lejohet dëfrimi për klientët që janë në këmbë. Ndërse në restorante do të lejohet deri në 6 persona për tavolin. Gjithashtu duhet të ketë edhe ruajtje të distancave. Nëse ka shkelje të këtyre masave, do të ndalohet edhe muzika që tani për tani lejohet. Masat janë sugjeruar nga ekspertët përfshin punën nga shtëpia për 50% të nënpunësve të sektorit shtetror, ndërsa sugjerohet që kjo praktikë të zbatohet edhe në sektorin privat. Gjithashtu është i detyrueshëm përdorimi maskës së mbrojtjes së lartë ose maska e dyfisht në supermarkete apo mjetet e shërbimit urban. Qeveria gjithashtu vendosi të kufizojë pjesëmarrjen në aktivitetet sportive në stadiume në 10% të kapacitetit ose në një kufi të sipërm prej 1000 personash, ndërsa qytetarët që vizitojnë familjarët në shtëpitë e kujdesit do të lejohen vetëm pas një testi molekular në 48 orët e fundit dhe në spitale do të intensifikohen kontrollet tek vizitorët. Ndërsa pritet edhe një rritje më e madhe infektimeve në ditët e ardhshme, ministri grek ka bërë të ditur se 75% e rasteve ditore janë persona nga 20 deri në 59 vjeç, ndërsa vetëm 6% i përkasin grup moshës mbi 60 vjeç. Për Top Channel, Greqi, Aleksandër Marku.